إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. Selam aleikum. Sot në këtë xhumaje jemi në Zbrisht, në xhaminë e Zbrishtit. Hoxha Hatip i kësaj xhamie, Hazem Bardhoshi, do të flasë sot për të drejtat bashkëshortore, për të drejtat e përbashkëta që kanë dy bashkëshortet. E lutim Zotin që të jetë një hutbë e begat dhe këndshme për ju. Selam aleikum. Muhammadun Rasulullah. محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. تندروار ديزر بسم تار نه. Në disa gjuma të kaluara kemi folë në rreth disa të drejtave, pra duke filluar me të drejtën Allahu subhanahu wa ta'ala që ka këtë robë, të drejtën e robëve të Allahu subhanahu wa ta'ala, pastaj kaluam të këtë drejtat familjare, e drejta e bashortit të këtë bashortja e ti, dhe e drejta e bashortes të këtë buri saj, dhe sot me lejen Allahu të zogjel do të qëndrojmë tek disa të drejta të përbashkëta. Pra, Allahu subhanahu wa ta'ala, ashtu si kurse ka përcaktuar të drejta për burin, ka përcaktuar të drejta edhe për gruan. Wala hunna mithlu alladhi alayhi bil ma'ruf. Edhe gratë kanë të drejta, ashtu si kurse kanë të drejta edhe burrat. Mirë po, janë edhe disa të drejta të tjera të cilat janë të përbashkëta. Pra të drejta që duhet i realizoj se cila palë për kundrejt palës tjetër. Përsa i përket këtyre të drejta që ka përcaktuar feja islame, këto përfshihen në fjalën e Allahut Azza wa Jall, wa ashiruhunna bil ma'ruf, dhe çuni me to një jetë të mirë. Pra kjo është një e drejtë, pra të çosh jetë mirë me bashortën, po kështu bashortja me bashortin e saj. Dhe e dyta është e drejta e shtratit. Pra këto të drejta prekin të dyja palët. Përsa i përket të drejtës së parë, pra quhem mes së një jete të mirë me partnerin tënd. Dietarët thonë se janë disa gjëra kryesore në të cilat përmblidhen. Përmblidhet jetesa e mirë, pra çurja e një jetese të mirë me bashortin. Dhe ato konsistojnë në qëllimin që ka secili prej bashortëve.
në fjalët dhe shprehjet dhe sjelljet dhe veprimet e tyre. Për sa i përket të parës, pra që ka të bëjë me qëllimin, se cili nga bashortët duhet ketë një qëllim të ciltër në zemrën e ti, për kundrejt bashortit, ose në rastin e bashortit për kundrejt bashortës. Në qovë se të dy palët, si burit dhe gruja, kanë qëllim të mirë në zemrën e tyre, për quar një jetë të mirë, Allahu subhanahu wa ta'ala ka për t'i shfaq frytet e këti qëllimi në sjelljet dhe shprehjet e të tyre. Ndaj, se cili për bashortëve duhet a kjetë parasysh këtë pjesë. Pra për njërë të Allahu të zogjel, dhe si zbatim të urdhe të Allahu, se është urdhe Allahu që qështë jetë bashortore të mirë, kalosh jetes bashortore të mirë, wa ashiruhun në bil ma'ruf, pra kjo është urdhër, që duhet a kjetë parasysh çdo besimtar, që të qoj jetes bashkëshortore të mirë. Djetarën thonë se, pra prej tyre është qëllimi, dhe kur njëri u fsheh qëllim të mirë në zemër, Allahu do të ashfaqë ato në përmjet veprave dhe sjelljeve. Po kështu anasjelltas, nëse njëri u ka qëllim të keqë, pra ka qëllim që ta përbuz, mos sillet mirë me bashortin e vet, apo bashortja me bashortin e saj, apo e kundërta, Allah subhanahu wa ta'ala ka për ta shfaqur në fjalët dhe sjelljet e tyre. Prandaj baza e jetesës së mirë bashortore qëndron pikërisht në zemër. Ndaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, vërtet në trupin tuaj është një copë mishi, kur ai rregullohet, rregullohen gjitha gjërat e tjera. Rregullohen shprehjet, sjelljet, fjalët, veprimet e mëdha. E kur zemra është e prishur, pra qëllimi është i keq në zemër, atëherë edhe shprehjet, sjelljet dhe veprimet normalisht do të jenë të këqija. Fjalët dhe shprehjet djetarë thonë që pa dyshim, fjalë Allah subhanu të ala, wa ashiruhun në bil ma'ruf, dhe qoni me to një jetes të mirë, përfshin dhe fjalët dhe shprehjet. Përsajnë përket fjalëve dhe shprehjeve, ato janë, kanë bënë me mënyrën se si i drejtohet se cili për i bashordhe njëri tjetrit. Në thirje, mënyrën e thirjes, kanë bëjnë me bisedat ndërmjet tyre, kanë bëjnë me kërkesat që i drejtojnë bashortit njëri tjetrit, kanë bëjnë edhe me kundërshtit. Pra në to katër gjëra, konstituojnë fjalët dhe shprehjet. Përsa i përket të parës, thirja, mënyra se si i drejtohet çdo njëri bashortit, pra gruaja i drejtohet bashortit dhe bashorti i drejtohet bashortes së tij. Duhet të zgjidhin atë emër që i pëlqen. Dhe nuk përmban fyrje dhe ofendim. Pra burri i thras gruas me një emër që i pëlqen asaj. Dhe ne për këtë kemi shembullin më të mirë Muhamedit alayhi salam. Kur i drejtoj bashortës e vetë, Aisha radhiyallahu ta'ala anha, e thriste në një formë përkëdhelse, shkurton të një fjallë, një shkronjë prej fjallës Aisha tu, duke thënë ja Aish, pra mënyrë përkëdhelse, tërhejse, edhe kjo është shumë dikuse. Po kështu gruaja, ti drejtohet burit, me një emër që i pëlqen ati, dhe kjo është mjaftë rëndësishme. Ndaj Umeri radhiyallahu ta'ala anhu, kur ka përmend nga gjërat që afrojnë njëri besimtarët me njëri tjetrin, është edhe mënyra e thirrjes. Pra ti thrasësh në një formë që i pëlqen tjetrit, i pëlqen, se kjo
Pra që tu fillon ajo harmonia, dashuria, më nëse ti do të thrasësh në një formë poshtruese, nënshmuese, pra që tu fillon ajo urrejtja dhe neveria ndaj njëri tjetrit. Për sa I përket çështjes së dytë, që është kërkesa, edhe kjo është e rëndësishme, sepse normalisht që bashkëshortët kanë kërkesa ndaj njëri tjetrit. Dhe zgjedhja e mënyre të këndshme në kërkim ka ndikim në dashurinë dhe jetesën bashkëshortore të këndshme dhe të mirë. Burri nuk duhet të drejtohet gruas së tij në një formë eprore që tregon urdhër, tregon autoritet dhe nënshmim për bashkëshorten. Se normal që ka kërkesa, por kërkesa të jetë në një formë që tregon partneritet, tregon sjellje, tregon maturi. Po kështu dhe gruaja duhet I bëj kërkesat e saj në një formë që të mos jetë e bezdisme, mos të krijojë urrejtje, por t'i kërbëj kërkesat, t'i shtroj kërkesat në një formë të pëlqyeshme dhe të këndshme. Gjithashtu, këtu kemi dhe prap modelin ton më të mirë Muhammedin a.s. Ai kur kërkonte prej bashkëshortës së tij diçka, e kërkonte në formën më të mirë. Dhe kjo është mjaft e rëndësishme, sepse ndikon në marrëvajtjen e jetës së mirë bashkëshortore. Bisedat. Normal që bashkëshortët do të bisedojnë me njëri tjetrin, por duhet të zgjidhen koha e bisedës. Duhet zgjidhet momenti I saj, pra koha, të zgjidhen fjalët dhe tregimet që do të tregohen. Mos të jenë biseda në një moment kur burri nuk është I përgatit të dëgjojë, apo gruaja nuk është e përgatit me të dëgjojë, sepse kjo shkakton pastaj kundërshti, neveri dhe urrejtje. Pra, të zgjidhen fjalët e përshtatshme, koha e përshtatshme dhe tregimet e përshtatshme. Mirë po, pa dyshim që në jetesën bashkëshortore do të ketë edhe probleme, do të ketë edhe kundërshti. Edhe në fakt këtu shfaqet tamam morali I secilit. Se kur punën shkojnë mirë, atëherë nuk duket morali I secilit. Por ama, kur nuk shkojnë gjërat mirë, kur për shembull prej bashkëshortes, bashkëshorti shikon diçka që nuk I pëlqen, po kështu e kundërta, këtu pastaj shfaqet morali dhe sjellja e secilit. Pra te kundërshtit. Prandaj ne na përsillen, qoftë nga I dërguari sallallahu alaihi wasallam, qoftë nga shokët e tij, mjaft tregime që tregojnë mënyrën se si kanë trajtuar ata kundërshtit që kanë has mes njëri tjetrit. Për shembull, Abu Darda, radhiyallahu ta'ala anhu, I ka thënë bashkëshortes së vet, kur unë të jemi mërzitur, I zemruar, më bëj të kënaqem, dhe kur ti të jesh mërzitur dhe zemruar, unë do të bëj ty të kënaqur, ose përndryshe, çfarë kuptimi ka atyre bashkëtesa jonë me njëri tjetrin. Pra në momentet të tilla, duhet faktikisht që tregojnë maturi, tregojnë durim se cili prej bashkëshortëve kundrejt bashkëshortit vetë. Allahu subhanahu wa ta'ala na ka urdhruar për jetesë të mirë. Ndërsa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka thënë që më I miri për jush është ai që sillet më mirë me familjen e vet, me gruan e vet. Pra atëherë le të mos ta humbim të mirësi. Ta fitojmë të vlerë. Të sillemi mirë me bashkëshortet tona.
që mjetjes të mirë me to, dhe jetesa e mirë pikërisht shfaqet në këtë çështje, pra në çështjen e kundërshtive. Njeriu nuk duhet ta tregoj autoritetin dhe burrërinë e vet, duke poshtruar dhe nënçmuar bashortën e vet. Madje kjo nuk është burrëri. Ndaj, kur një person i tha Muawije radhiyallahu ta'ala anhu, kur pase kishte probleme bashortën e vet, dhe ai tregoi butësi, tregoi maturi, i tha: "O i pari besimtarve, ishte prisi besimtarve, Muawije ibn Abi Sufyan radhiyallahu ta'ala anhu." I tha: "Si ka mundësi që ty të mbajnë si njëri të mençur, ndërkohë që të ka mund ty gjysmë njeriu, pa kishe për qëllim gruan e vet?" Muawija tha: "Fisnikët, ato i mundin fisnikët, ndërsa i mund ato i poshtëri." Njeriu poshtër i mund ato, kurse fisnikun e mundin. Gjithashtu Umeri radhiyallahu ta'ala anhu ka thënë se njeriu, burri, me gruan, fëmijët, duhet të sillet si fëmijë, pra tolerojnë, të tregohet i butë, i sjellshëm, ndërsa ta tregoj burrin aty ku ka vendin e vet. Me gruan, me fëmijët, ai duhet të tregohet i butë, i sjellshëm. Ky është morali që na mëson neve Islami për sa i përket çështjes së sjelljes në familje. O vëllezër, ka burra të cilët megjithse shikojnë mirësi të mëdha nga bashortet e vet, shërbim, mirësjellje e më radh, nuk ua bën goja që të shprehin një herë mirënjohje, të shprehin falënderim ndaj bashortes. Përkundrazi, shohin diçka të keqe, ndërkohë që ajo mund të jetë lodh gjithë ditën. Po diçka nuk e ka arrit ta plotësoj. Aty shkon syri. Edhe fillon të qorton dhe poshtron. Ndërkohë që gruaja ka nevojë për të tregu mirënjohën dhe saj, për ta lavdruar, për ta vlerësuar. Edhe kjo mirënjohje, kjo vlerësim, kjo lavdrim që i bëhet asaj, ndikon shumë në psikologjinë e saj, e bën atë më të aktë, më të aftë, më të shkathët, ndikon në personalitetin e saj, në nefsin e saj. Pra këto gjëra duhet i ketë parasysh çdo bashkëshort për kundrejt bashkëshortës së ti. Se e kundër ta ndikon pasaj negativisht. Ja thyen zemër nëse ti fillon e shanë, ofendon e poshtron për diçka që ndoshta nuk, ajo është lodhë, po nuk ka arrit, nuk e ka bosë si duhet. Edhe këto ndodhin në familje. Ndodhin gjatë punëve që kryen gruaja në shtëpi. Prandaj, o vëllezër, siç e tham, pikrisht në këtë, pra në sjelljen e burrit në familje, shfaqet morali dhe sjellja e tij e vërtetë. Dikush ndoshta hiqet jashtë familjes si njëri me moral dhe me kulturë, ndërkohë është i ashpër, është i vrazhgët në familje, pa kjo sjellja e jashtme, pra jashtë familjes, faktor sjellje hipokrite, kur ai nuk sillet mirë në familje. Ndaj nëse do të vrejmë fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam lidhur me sjelljen, pa tregojmë për vlerën e madhe që ka në fenë tonë sjellja e mirë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë që njeriu që do të jetë më afër meje në ditën e gjykimit, në tubimin e ditës gjykimit, është ai që ka moralin e mirë. Është ai që ka moralin e mirë. Ai që nuk i poshtron të tjerët,
ai që është i miqësuar me të tjerët dhe të tjerët miqësohen me ta. Gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë kur është pyetur se cila është gjëja që i fut më së tepër në njerëzit në xhenet, ka thënë takwallahi wa husnul khuluq. Është devotshmëria dhe morali i mirë. Po kështu ka thënë, njeriu me besimin më të plot është ai që ka moralin më të mirë. Edhe moralin më të mirë njeriu duhet ta tregojë siç e përmendëm me njerëzit më të afërm të tij. Ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kur është pyetur se kush është njeriu që duhet të qëndrojë më pranë, të gjinde më afër, ka thënë është nëna jote. Është pyetur për së dyti, prapë është përgjigjur nëna jote. Është pyetur për së treti, prapë ka thënë nëna jote. Kur është pyetur për së katërt, ka thënë baba jot. Pra kjo tregon se sa më afër ta kesh tjetrin, aq më i sjellshëm duhet që duhet të jesh me ta. Dhe njeriu me sjelljen e mirë, siç ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, arrin gradën e atij që fan shumë nafile natën dhe agjëron ditën nafile. Pra sjellja ka një vlerë të madhe në fenë tonë. Prandaj një njerëz që kërkon të përsos besimin e vet, të jetë me besim të përsosur, patjetër duhet kujdeset për moralin e vet. Edhe ta fillojë atë në familjen e tij. Pastaj me njerëzit sipas gradës dhe rëndësisë që kanë ata dhe afërsisë dhe largësisë që ka njeriu me ta. Pa nëse kërkon që të tjerët të sillen mirë me ty, atëherë rregulloj ti sjelljet e tua me ta. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte shumë i kujdesur në lidhje me familjen e vet, për të futë gëzimin në familjen e vet. Ai kujdese qoftë edhe në shmangjen për vetes e vet, çdo gjë që krijonte neveri, sillte neveri tek familja. Ndaj kur futen në shtëpi, para se të futej, i pastronte dhëmbët e tij me miswak, me qëllim që mos të ndihej prej ti erë u rryer, kur ai futen familjen e vet. Pra mundohi me gjitha format që të fushte kënaqësi në familjen e vet. Nuk mërzitej, nuk lodhej pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për sa. Madje konsideron këtë pjesë të ibadetit. Pra futja e kënaqësisë, gëzimit në zemrën e bashortes e konsideron të adhurim, ashtu sikur sa afrohet tek Allahu azza wa jall, duke bërë sejdë, duke qëndruar në këmbë, në ruku, po kështu afrohet tek Allahu azza wa jall, duke futë kënaqësi dhe gëzim në zemrën e bashortes. Madje është përmend në jetën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se ai ka bërë edhe argëtim me bashortën e tij, Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Njëherë kërkoi prej saj një pije. Kur e afruan pijen, ai ja ktheu prapë dhe i tha do të pish ti para meje. Mirë, po Aisha ishte grua fisnike, tha jo, nuk takon mund të pi para teje. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u betua dhe do të pish para meje patjetër. Kur ajo piu, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ktheu gotën nga ai vend pikërisht që kishte pija Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Edhe piu nga i njëjti vend. Thjesht për të futë kënaqësi dhe gëzim në zemrën e bashortës vet. Një ditë feste, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha Aishës radhiyallahu ta'ala anha, ndërkohë që disa njerëz nga Bisinia po lloznin në xhami, pra ditë feste, ditë argëtimi. A ke dëshirë që të shikosh tek ata se si lloznin me shigjeta? Po i tha. Atëherë vendosi kokën e saj mbi supin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam edhe shikonte se si ata lloznin.
Dhe nuk u largu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam derisa ajo hoqi kokën e saj prej shpatullës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam prej supit të tij. Gjithashtu është përmend se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pra për ta argëtuar Aishën radhiyallahu ta'ala anha kur ka dalë një herë me të në një udhtim pasi shokët e tij ecën përpara i tha Aishës do të bëjmë garë bashkë. Bëri garë me Aishën ndërkohë që ajo ishte e re e fort dhe nuk ishte mish. Nuk ishte dhjamosur. Ja kalon pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pas një farë kohe më mbrapa, prap pejgamberi sallallahu alaihi wasallam del bashkë me ta, pasi shokët e tij kishin kaluar përpara, i tha Aishës qëndro se do të bëjmë prap garë. E këtë radhë ja kalon Muhamedi alayhi salam dhe i tha ajo e para me këtë të dytën. Pra u barazuan tani një me një. Thjesht për ta kënaqur Aishën, për të futur gëzim dhe kënaqësi në zemrën e saj. Pra vëllezër, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë modeli më i mirë për sa i përket jetesës bashkëshortore. Me gjithë se a ishte në rastet e luftarve, komandant lufte, a ishte prijë si një umeti, një popullit të tërë, por kjo nuk e pengon të ati, nuk e pengon të ata që në familjen e ti, a i ti ishte i but, i sjellshëm, të fuste kënaqësi në zemën e bashkëshorteve të ti, familjes të ti, dhe jeta e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam është mbushur me këto gjëra. Madje qëndron të gjatë për të dëgjuar dhe biseda. Është përcjellur në Sahihun e Muslimit se Aisha një natë i tregon një bisedë të gjatë. Ishin mbledhur 12 gra. Edhe secila than do të tregojmë në mënyrë të hapur gjithçka për bashkëshortët tonë. Për cilësitë e bashkëshortëve tonë. Edhe ajo filloi nga e parë deri tek e fundit. Ky hadith faktikisht është hadith madhështor, sepse tregon karakteret e krejt burrave. Si janë karakteret e burrave në lidhje me gratë, sjelljet e tyre. Derisa kur arritin në fund, përmendi karakterin, pra një grua e fundit përmendi karakterin e Buzerrit, e Buzerr quhej njëri prej këtyre, me bashkëshortën e vet. Atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur ajo mbaroi priti gjatë, qëndroi e dëgjoi, i tha u Aisha, unë në lidhje me ty jam si Ebu Zerri me Ummu Zerri. Ndërsa Aisha ja kthen ti je për mua më i mirë se Ebu Zerri për Ummu Zerri. Elusim Allahun azza wa xal që të na bëjë ne prej atyre që përmbushin këto detyrime që kemi kashë njëri tjetrit. Elusim Allahun azza wa xal që në familjet tona të sjell harmoni, dashuri, mëshirë, prehje. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Alhamdulillah, salatu wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadun sallallahu alaihi wa sallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Të nderuar vëllezër besimtar, përmendëm pra çështjen e parë që ka të bëjë me një jetesë të mirë, pra për sa i përket të drejtave të ndërsjellta, që ishte çura e një jete të mirë bashkëshortore, dhe e dyta çështje ishte çështja e shtratit.
Edhe kjo është një drejtë e përbashkët, ndërmjet bashkëshortëve, e nuk është turp që ne ta përmendim edhe këtë, pasi Allahu subhanahu wa taala I ka krijuar njerëzit dhe ka vendosur në natyrën e tyre dëshira e pshore nëpërmjet të cilave në fakt arrihen synime madhore, prej tyre është shtimi I njerëzimit, prej tyre është prehja që gjen bashkëshortët tek njëri tjetrit, prej tyre është krijimi I familjeve dhe synime të tjera që arrihen nëpërmjet këtyre gjërave. Plus pastaj që arrihet edhe shpërblim prej Allahu subhanahu wa taala, ashtu siç përmendet në një hadith të sakt nga Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, I cili ka thënë se dhe në realizimin e dëshirave e pshorëve të ndonjërit për jush me bashkëshortën e vet ka sadaka. I thanë o dëgumi Allahut, edhe kur ndonjëri prej nesh realizon dëshirat e pshorëve, arrin të marr sadaka. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, nëse këto dëshira do të realizoheshin jo ashtu siç ka përcaktuar Allahu azza wa jall pran haram, a do të merrte gjuna? Po I thanë, atëherë tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kështu pra kur ai realizon ashtu sikurse I ka përcaktuar Allahu subhanahu wa taala, ai merr shpërblim. Pra ka urtësi të mëdha në këto dhe çdo njëri prej bashkëshortëve duhet përpiqet përkundrejt bashkëshortit vet që ti përmbush këto detyrime. Me qëllim që burri të mos ketë mendjen te gratë e tjera, po kështu edhe gruaja në anën tjetër përballë burrit, që burri I saj mos ketë mendjen te gratë e tjera e kështu me radhë. Pra, duhet përpiqet çdo njëri prej bashkëshortëve që ta përmbush këtë detyrim. Dhe të llogarisë shpërblimin e Allahut subhanahu wa taala pikë së pari, pastaj mbrojtjen e bashkëshortit ose të bashkëshortës në rastin e bashkëshortit. Madje është përmend se prej sahabeve ka pas prej atyre që për të realizuar sa më mirë të detyrim zbukuroheshin për bashkëshortet e vet ashtu sikurse bashkëshortet zbukuroheshin për ta. Është përmend një gjë e tillë nga Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu, thot unë zbukurohem për bashkëshortën time ashtu sikurse dëshiroj dhe pëlqej që ajo zbukurohet për mua. Edhe kjo është origjina në fakt. Gruaja duhet zbukurohet për bashkëshortin, bëhet tërheqës për ta. Dhe jo në shtëpi të ri, në një formë që bëhet e nevërishme. Ndërsa kur del në treg, zbukurohet e stoliset. Kjo është e kundërta e natyrës në cilën duhet jetë gruaja. Ajo duhet përkundrazi, stolin, bukurin, ta paraqesë përpara të anëfërve të saj, edhe më së shumti bashkëshortit të saj. E kjo krijon dashuri, tërheqje ndërmjet njëri tjetrit. Elus Allahu azza wa jall që të na bëjë nëjë prej atyre që përmbushin këto detyrime, elus Allahu azza wa jall të na bëjë nëjë prej atyre që u largohen atyre gjërave që bëhen nevërishme në familje, mos na bëjë neve tiran përbindësh dhe të pasjellshëm në familje, elus Allahu azza wa jall që ta rregulloj gjendjen e familjeve muslimane. Elus Allahu azza wa jall që t'i ruaj dhe muslimanët kudo që janë nga çdo e keqe. Elus Allahu azza wa jall që t'na i fal gjunahet tona të gjitha. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Muhammadun rasulullah. Një koment të shkurtër mbi hutbën e xhumas. Mendimi im është ky, në fakt nga të gjitha ato problemet që shtroi imami i xhamis. Ne të gjithë që ishim këtu, përfshirë dhe mua dhe të gjithë tjerët, a e meritojmë vetëm të quhemi musliman, apo se meritojmë të quhemi musliman? Lidhur me trajtimin e familjes, lidhur me trajtimin e pjesëtarëve të familjes, të gruas, të fëmijëve, të prindërve dhe të gjithë. Unë mendoj që njëri prej sukseseve të jashtëzakonshme të përhapjes së islamit dhe të shtrirjes që janë të islamit në të gjithë botën, edhe hapat galopant që ai ka në përfshirjen e shumë njerëzve në këtë besim është sepse trajtimi i familjes në islam është në mënyrën më të përsosur, në mënyrën më të drejtë, në mënyrën më të mirë dhe në mënyrën më njerëzore të mundshme që mund të ekzistojë në faqet e botës.
Komenti I shkurtër ishte se në fen ton, shembulli më I mirë është shembulli profetit sallallahu alaihi wasallam Muhammed. Edhe ishte një shembull për familjen, për gjithçka, me ndjek rrugën e tij, me pas mirësjellje në familje, jo dhunë, respekt ndaj gruas, gruaja ndaj burrit, nga gjitha rrethanat. Shembulli ishte I qartë, edhe imami Allahu ja shpërbleft, që e shumë I qartë. Hytbje sotme është hytbje e qëllume që njerëzit e kanë të nevojshme ta din, ka njerëz janë shumë agresiv në familje, ose mes shoqërisë, komunitetit. Kjo është hytbje e qëllume, për mendimin tim. Shumë e mirë. E falenderoj Hoxhën për hytbjen e majtë me sot. Të gjumë, dhe selam aleikum. Ishte një dëmësmëri, ishte një kënaqësi shpirtërore, që ne na kënaqen ata minuta që e dha atë hytbjen, edhe ajo që ka bo imami jon Azem Bardoshi, themi që është që e veçantë që ka grumbulluar edhe shumë persona xhamat që ishin dikur para 50 e sot ka shku 200 e më shumë, kënaqësia shpirtërore dhe spjegimi I rregullt që bën në hytmen edhe shumë të kënaqshme. Sigurisht që përshtytja jonë është mjaft pozitive, duke marrë parasysh mesazhin që përcolli Hoxha sot në hytmen e xhamas. Me të vërtetë Hoxha preku një temë mjaft të rëndësishme, sidomos sot për kohën kur familja është në krizë për arsye se nuk respektohen të drejtat ndërsjellta. Dhe për këtë problem që është, më thonë, jo vetëm për vendin tonë, por edhe në rang ndërkombëtar, Hoxha jonë I nderuar solli, më thonë, zgjidhjet që ka ofru feja jonë islame dhe shembull më të mirë që njerëzimi duhet ndjek, edhe ai është shembulli që ka ofru profeti jonë I dashur sallallahu alejhi wasallam, Muhammed alejhi wasallam. Hoxh, nëse është e mundur që thelbi dhe mesazhi në hutbën sotme ta përmbledhim në disa sekonda në pak fjalë. Atëherë thelbi I kësaj hytbje ishte për sa I përket çështjes së sjelljes së mirë bashkëortore dhe pikërisht ne kemi zgjedh këto tema në një kohë kur shikohet se sa keq po shkojnë çështjet apo në lidhje me familjen për shkak të lëvizjes së popullsisë apo sa nga vendet e tyre ku ka pas traditat e para me fjalë që kanë qenë faktikisht tradita të cilat përputheshin edhe me parimet fetare. Pra familja ka qenë konsoliduar, familja ka qenë me fjalë si më thon ajo institucioni ku kultivoheshin vlerat, dashuria, prehja, qetësia, mëshira e mëradh me fjalë për që janë faktikisht bazë për marrëvajtjen e familjeve, duke parë me fjalë ndikimet që njerëzit kanë psuar, kupton, për shkak të lëvizjeve, po kështu edhe lëvizjeve në vende ku në fakt institucioni familjes pothuajse është bëjë inekzistent në disa vende, pra zgjedhëm që t'i trajtojmë këto tema me qëllim që të konsolidohet familja, sepse familja është baza ose qeliza bazë e shoqërisë. Nëse do të kemi një familje të shëndetshme ku secili prej partnerëve të përmbush detyrimet që ka përballë partnerit, atëherë do të kemi familje të konsoliduara dhe normalisht me fjalë kemi përmend të drejtat e bashkëortit, të drejtat e bashkëortes, edhe sot ishte me fjalë drejtat e përbashkëta që përmbledheshin në ato dy çështje që ishte e para çurja një jetese normale dhe të arsyeshme të sjellshme me njëri tjetrin, edhe e dyta ishte drejta e shtratit që dhe kjo faktikisht ndikon shumë në përmbushjen e detyrimeve dhe jetesën sa më të mirë dhe sa më të lumtur dhe të kënaqshme. Lusë Allahun që këto gjëra që ne I përmendëm në hytbet kënë qënë të dobishme. Allah është për blekës dhe juve. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammedun Rasulullah.